Ardit Çuni pritet të na surprizojë me një bashkëpunim me djaloshin simpatik Omar. Kënga titullohet One Life dhe pritet të dalë shumë shpejt. Shpresojmë që të rezultojë një sukses dhe jemi gjithë sy e vesh. Aurela Hoxha ka rifilluar të postojë foto si kjo. Kjo do të thotë se vera po afron dhe Aurela e nisi me foto me rroba banjo që në shkurt. Imagjinoni pak ç'do të ndodhë kur të jemi në qershor. Po korrik? Gjithsesi, seksi duket. Dafina Zeqiri është artistja e fundit e cila është inspiruar nga David Bowie dhe duket se ky do të jetë looku që ajo do të përdorë në klipin e saj të ardhshëm. Jemi entuziastë të dëgjojmë këngën e saj të re dhe shpresojmë të nderojë edhe David Bowie-n kudo që ai mund të jetë. Një tjetër artiste e njohur do të jetë shumë shpejt me një projekt të ri muzikor të quajtur Relax. Flaka Krelani ka kohë që nuk publikon klipe dhe shpresojmë që ky të jetë vërtet një shpërthim, ashtu siç asaj i ka hije. Suksese!